Por si e presin pronarët e tokave draftin më të fundit të qeverisë, do ta diskutojmë në këto momente me sekretarin e përgjithshëm të shoqatës pronësi me drejtësi zotin Agim Toro. Përshëndetje zoti Toro. Përshëndetje. Sapo ndoqët një material, besoj nuk e di nëse patët mundësi ta dëgjonit, lidhur me një draft projektlisht të qeverisë që parashikon që e gjithë via bregdetare shqiptare të kalojë në pronësi të shtetit dhe kjo pronë të jetë patjetërsueshme. Si do ta komentonit ju? Është hapi i fundit i një veprimi teje të majtë, mos themi komunist, të ngjashëm totalisht në veprimet e Enver Hoxhës në vitin 1946, kur shteti, në mënyrë të dhunshme, pa lejen e kërkujt, në kuptimin më të mirë të fjalës, vepron dhe pronëson për vete të gjithë pronat e bregdetit të shqiptarve, pavarësisht se kush të kujtit janë ato. Që do të thotë që po vendoset një doj diktature shtetërore mbi pronat, që është baza e sistemit kapitalist. Veprimet e Enver Hoxhës për ndryshim me kapitalizmin që në fillim ishin mbi pronën. Edhe sot po të veprohet e njëjta gjë, që tokat po i merren pronarëve me dhunë dhe thuajse pa shpërblim, në mënyrë që t'ia u japi p-p-p-ve, po jo p-p-p me 3p, po p-p-p me 4p. Se duhet shtuar partneriteti publik-privat i të privilegjuarve. Ky është mendimi ton i parë, sepse në këtë ligj thuhet hapur që pronat shtetërore nuk lejohet, pronat private të kujdo qofshin nuk lejohet të shiten, të jepen me qera apo të bëhen veprime mbi to. Do studiohen të gjitha ndërtimet që janë bërë në bregdet në mënyrë që ato që janë të paligjshme edhe do prishen në favor të PPP-ve. Po. Pastaj, më çuditshmja është që edhe për pronat që janë të regjistruara, që i kanë pronarët, shteti vendos bargë hipotekore në mënyrë që aty të mos bëhet asnjë veprim, sepse i duen shtetit, i duen interesit publik në thonjza. Pas asaj, shteti i jep dhe një të drejtë të jashtëzakonshme vetes, që ka të drejtën e parablerjes së tokave të bregdetit, në mënyrë që edhe në qoftë se ka ndonjë pronar që ka gjetur një blerës, që kanë rënë dakord me një blerës për të investuar apo për të shitur, shteti ndërhyn dhe ja merr ose i jep të drejtë vetes për parabler me ca çmime që janë gjynat ti përmendës se është shtallse. E kuptoj. Po them vetëm një fakt që në Ksamil, që është të gjithë e dinë se ç'është Ksamili, çfarë vlera turistike ka, toka është me 88 lek metrin katror, pra duhen 5 metra katror tokë për të blerë një paketë cigare. Ose pyrdhi dhe kullota në 177 lek, apo në 165 lek. Po, është për të qeshur që do të thotë shteti kam drejt në parablerje, sepse çmimet që ka vendosur shteti janë qesharake. Dhe këto çmime shteti do t'i zbatoj edhe për ata të privilegjuarit e PPP-ve, në mënyrë që shtetas shqiptar të mos kenë asnjë të drejtë. Po instalohet një diktaturë mbi pronat. Po, ky është mendimi jam. Kjo nismë, sipas jush, do t'i sheshoj konfliktet në këto zona, apo rezikon që ato të akumulojnë edhe më shumë? Konfliktet i ka krijuar shteti, as kërkush tjetër. Dokumentat e pronësisë të gjithë bregdetit janë të depozituar në Agjencinë e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, të cilat nuk kanë marrë dhe nuk marrin dot asnjë vendim sot, ose kanë 7 vjet që s'marrin asnjë vendim. Janë të depozituar në arkivin qendror shtetëror, po edhe në arkivat e rrethëve apo ZRPP të rrethëve, ish ZRPP, po zyrat e kadastrit të rrethëve, të cilat shteti shumë kollaj është një gjendje të përcaktoj se ku ka abuzime me pronat në bregdet, që duhet i godas pa tjetë këta abuzues, për në fund duhet që pronët e api ati që i takon. Dhe mos veproj, si që po vepron dhe i thashti, që me dhunë dhe pa shpërblim, e theksoj me dhunë dhe pa shpërblim, njësoj si diktatori Enver Hoxha, po veprojt edhe sot. Po. Vetëm sot i jep një ligjit një lusë të interesi publik, në favor jo të publikut, po të PPP-ve. Po, zoti Toro, ndërka që ju si shoqate, a keni evidentuar prona që shtrihen në këtë sipërfaqe toke që më pas qeveria parashikoi të kthej ato në pronë shtetërore? Patjetër, një nga këta jam edhe unë, i cili sot jam emigrant, si pasoj e represionit që ushtrua ndaj meje nga shteti shqiptar në vitin 2014, që ose ju kujtoni që u akuzova për
abuzime në tokat e mia. Pastaj unë ngrit task force-a, i verifikoj të tëra dolin jo të vërteta, por unë nuk kërcënova dhe sot jam i detyruar që të jem emigrant që ose duhet jetoj. Kjo është situata e pronave. Nuk ngrit do të kokë njëri, sepse Ramizalia që në vitin 1989 ka thënë që kush ngrit kokë, o të iki jashtë, ose të dënohet. Prandaj shteti shqiptar liron duart nga këto gjëra, jep lusë gjëja publike dhe abuzon tërsisht me pronët e pronarëve shqiptar. Ju falenderojmë shumë zoti Toro për intervistën e drejtë për drejtë në Euronews Albania. Faleminderit edhe ju dhe jeni të mirëpritur. Shëndet. Gjithë mirat.